also I have to correct. Më duhet të korrigjoj presidentin tuaj, siç bëra edhe me kryeministrin e Kroacisë, sepse ai tha të njëjtën gjë, që unë isha I frustruar. Dhe I thash, nuk jam. Thjesht më vjen keq për BE-n. Dhe sigurisht në këtë drejtim jam I frustruar për Bashkimin Evropian. And it's not a secret that I care Nuk është sekret që un në fakt e kam më për zemër Bashkimin Evropian se sa Aleksandri. Në Shqipëri, shqiptarët janë të atashuar në mënyrë religjioze me Bashkimin Evropian. Pra të shohësh të Bashkimin Evropian që është I paaftë të çlirojë dy pengje si Shqipëria, e Maqedonia e Veriut nga Bullgaria, natyrisht nuk lën një mbres të mirë dhe në këtë drejtim po. Ishte një ditë historike. But historic in the negative po, historike në sensin negativ. As far as the Western Balkan are praqsa of course they had ka të bëjë me Ballkanin perëndimor. Natyrisht patëm fjalët më të mrekullueshme për ne. Congratulations. Për gëzime. And they all dhe të gjithë to be very frank and to be për të qenë shumë të sinqert absolutely respectful dhe për të qenë mjaft të respektueshëm, të gjithë tanë që ndiheshin shumë keq që nuk po realizonin, e thanë. Disa me më shumë e theksuan më shumë, disa të tjerë më pak, me gjitha të asë një prej tyre nuk mbeti pa thënë që ndiheshin keq për Bashkimin Evropian, jo për ne. Në rregull, kështu që nga ana tjetër, ne do të vazhdojmë, nuk ka asë një dyshim. I told you in Ohrid. Mendoj që në Ohrid ju thash që në fillim, disa vjet më parë, datat e takimeve të Këshillit Evropian was like became more important than the date of my ishin më të rëndësishme dhe se dita ime e lindjes sepse ishte gjithmonë qershor fundi qershorit ndërsa ditëlindja ime është dita e pavarësisë kështu që unë e gjeta më në fund pavarësinë time për të mos të menduar më se kur takohen këta njerëz janë njerëz shumë të mirë dhe ne jemi shumë të lumtur që gjendemi këtu me ta sigurisht socializojmë me ta por në fund Të fundit ata kanë një problem të madh. Ata kanë një problem shumë më të madh se sa ne me qëra fjala. Sepse ju duhet të kenë përgjegjësi shumë më të mëdha. Kështu që jo, thjesht mendoj që do të arrijmë aty. Kjo është e sigurt. Me shpresë përpara shekullit tjetër, po shekullin tjetër, kjo është e sigurt. Çështja është që të bëjmë punën tonë. Të vazhdojmë të kryejmë reformat tona, të vazhdojmë të jemi në pozitën ku të thonë ata që është faji tyre dhe jo faji jonë. Kaq mund të bëjmë dhe t'i bëjmë vendet tona dhe flas për Shqipërinë tashmë, një vend ku njerëzit të ndihen mirë dhe të ndihen si një vend me standarde të BE-s. Rregull. Kjo është pikpamja ime për këtë. Nuk prisja asgjë tjetër, më besoni, asgjë tjetër nga ajo që mora këtu. Asgjë tjetër. 100%. 100%, asnjë surprizë. Nothing. Asnjë gjë.